duke u thuar me Boeing 104.6 në Premium Channel në Radio Travel ne vijojmë udhëtimin ton drejt Berlinit, drejt këtij vendi të jashtëzakonshëm që kemi kaq shumë gjëra për të folur, por sigurisht që ne nuk harrojmë dhe një nga gjërat më të mira dhe më të bukura, ndeshjen Moldavi-Shqipëri, ku Vas Tour Operator është edhe një sponsor general i kombëtarëve, sigurisht që kemi ofertën më të mirë për këtë ndeshje duke përfshirë të gjitha, por për të folur akoma më shumë për të gjitha këto, kemi përfaqësuesin e Vas Tour, për flasim për Albert Shahinaj që na flet me një herë nga Moldavia për të parë të gjithave të mirëmëngjesi, mirë se erdhe në bordin e Boeingut. Mirëmëngjesi, si ju kam? Mirë, Albert, si je ti, si është Moldavia sot? Shiko, ju jeni nisur për Berlin, po rruga për Berlin nuk kalon pa ardhur në Moldavi. Të ndalojmë pa ardhur. Absolutisht jo. Moldavia është super, i ftoj që të gjithë që të vinë ta vizitojnë, është vërtet një vend që ja vlen. Ne kemi ardhur mbrëmë në darkët. Edhe kemi bërë një shëtitje ke qytetin Qisinau, ku edhe do akomodohen shumica e fansave tanë. Qyteti po përgatitet edhe për Christmas Market, kështu që do ketë shumë për të parë. A, sa bukurësi ishte impakti i parë, Albert, se është hera parë që ti e viziton Moldavina, po jo? Po, është hera parë. Në fakt, unë sa pata që në zgjuar nga gjumi edhe kur zbrita ishte pak ftohtë, por që kur u ambientova ishte shumë okej. Okay. Duken sikur temperaturat janë të ftohta, por në të vërtet nuk janë. Gjithsesi një këshillë imi është kur ju të vini këtu të keni një lloj xhakete ose një lloj xhupe le të themi. Okej. Okay. Pra për me një xhup normal mund të përballohet e gjithë situata, po thua. Po me gjithë atmosferë që ka ndeshja ku ndjehem ftohtë më ne. Pra. Ne do jemi kështu flakfar pikërisht për të mirëpritur këtë ndeshje të jashtëzakonshme. Folim pikërisht për pjesën e Moldavisë, si duket atmosfera e ndeshjes, sepse ashtu si ne kanë dhe moldavët vet kanë një ndeshje shumë të rëndësishme. Në fakt është një ndeshje shumë e luftuar, Marsel, mendoj që kemi arritur në një pikë kulminante për sa i përket garës sportive, sepse këtyre u duhet më patjetër, Moldavë u duhet më patjetër fitoria, ndërsa ne na duhet vetëm një pikë, ne me një pikë mbyllim kualifikimin dhe pastaj kthehemi në Tiranë për të festuar, ndërsa Moldavët duhen patjetër që të fitojnë që të hynë në garë. Kështu që është vërtet një garë shumë e luftuar. Stadiumi është sold out, janë shitur gjitha biletat. Ne me fat që kemi edhe disa bileta dhe disa vende akoma bosh të charter, kështu që i ftoj të gjithë shqiptarët sepse është event. Është një ngjarje shumë e madhe futbollistike që i përket vendit tonë. Absolutisht, dhe sporti e ka për qëllim që ti bëj njerëzit bashkë, e ku më mirë se sa në stadium për të festuar për një dashuri të përbashkët që kemi të gjithë, që është edhe kombëtarja shqiptare. Përpos emocionit që kemi sa i përket ndeshjes, ti the pak më parë që ke vizituar edhe Qisinaun, edhe duke qenë se e ke për herë të parë, përpos faktit emocionit për ndeshjen, më thuaj si të duke dhe çfarë ndjeve, çfarë mbresash të la? Qytet shumë interesant, është një përplasje kulturash, dhe të themi, austro-hungareze, post bashkimi sovjetik, ato ndërtesat 3-4 kaqe me fasada shumë të bukura të vizituara, shumë interesante, i ftoj që të gjithë vinë ta vizitojnë, sepse dhe nga ana kulturore dhe arkitekturore është shumë interesante, ka shumë për të parë dhe për të studiuar. Fantastike. Dhe me qënë se je atje pikërisht për të parë gjërat e fundit se qëfar i pret, qëfar ke parë në Moldavi, qëfar i pret tifozët shqiptar që do të zbresin atje pikërisht me charter nga Vas Tour Operator? I pret gjithçka, i pret emocion, i pret kultur, i pret mjekpritje, i pret kulinari, i pret gjithçka, Marsel. Është rast për mos të humbur, sepse unë për vete për të ardhur Moldavi më janë dashur diku tek 12 orë, kam ardhur me tranzit, ndërsa me charter direkt vetëm për 1 orë 40 minuta, 2 orë maksimumi janë Qisinau. Është rast edhe për mos të humbur, për të shtuar një shtet tjetër në listën tuaj të shteteve të vizituara. Absolutisht, wow. Dhe për të pasur, edhe për emocionet të cilat do t'jenë absolutisht të paharrueshme. Albert, ne e dim që ti ke një ditë të gjatë sot dhe nuk duam të të mbajmë më shumë. Të falenderojmë për gjitha këto minuta dhe do t'akohemi në Moldavi tani. Po, ju pres. Disa nga ju do vinë dhe shpresoj të jeni ju të tre. Absolutisht. Pa tjetër. Të përshëndesim. Kalofshi mirë. Përshëndetemi me Albertin nga Moldavia, i cili ju ka ftuar të gjithve që të rezervoni tani në Vas Tour Operator, sepse janë vendet e fundit në ndeshjen Shqipëri-Moldavi për të shkuar kështu për të mbështetur edhe kombëtaren shqiptare për të shijuar edhe një destinacion ndryshe. Për këtë ju duhet vetëm një klik në vas.al.